garanton se mundet më bo nëmërimi pjesëshëm, përvec për këto që akyre komandë. Në në njëngjës për punës ka përfundu nëmërimin e përmëtimet e cilat është do shëtë rinumërim nga karantina. Po rinumërimi ka përfunduar tjerë, gjatë një punëve, janë në një muajt e gjitha përmëtimet e cilat përse zeja ka marrë në gjemë të rinumërim. Po gjitha këtore rastë kanë qenë se shkak i parovësive të cilat janë evidentuar gjatë procesit të pranimit, s'ka mundur të procesuar si prerënda, është bërë rinumërimi tyre. Qena në mëjnë dhe rezultatët i ka publikuar dhe rezultatët i tyre në përputje me procedurat e votimit dhe nëmërimit, po sikur se publikuar rezultatët për të vendvotime në vendvotim, po ashtu edhe qena në mëjnë i ka publikuar në objektin e qendrës nëmërimit rezultatët e rinumëruar atane. I kemi bërë skanimin e formularve të rezultatët dhe tash pritet rezultatët e reja pra të rinumëruar të publikohen edhe të faqe. Mirë, për në pja japim qatë? Rinumërim do të bëhet. Për në pja japim të rinumëruar gjitha. Kategoria 2. Atër? Do? Kategoria 2 të gjithë shkës. Gjitha, pra, okej. Okay. Faleminderit. A kemë diçka tjetër? Kemë edhe një raport. Kemë një raport tjetër.